Qoftë lëvduar Jezu Krishti, unë jam Nora Ukaj, kryeredaktore e Radio Marisë së Kosovës. Është një knatësi dhe një përgjithësi e madhe që ju paraqes atë që kemi ndërmarrë këtu në radiostacionin tonë dhe me rastin e përvjetorit të radioson, duat ju përcjell një pamje më të hollësishme të rolit tim dhe angazhimit tim në këtë rrugë shumë të veçantë. Si punëtore në rolin e kryeredaktores së Radio Marisë së Kosovës, po i bëj 2 vite shërbim në këtë radio. Por Radio Maria Kosovës në shtëpinë time ka qenë e pranishme përmes frekuencave të saj që nga fillimet e saja. Devocioni ndaj Zojës së Bekuar dhe dëshira për lutje ka lindur në mua qysh si fëmijë. Kur Radio Maria e ka filluar punën e saj, kur është lansuar ky zë krishtër në vendin ton, unë e kam ndjekur atë me dëshirë, e kam ndjerë nevojën time personale dhe familjare njëkohësisht për ta dëgjuar Radio Marinë. Për mes saj, jam lutur dhe kam mësuar lutje e mësime të shumta. Çdo ditë kishte diçka të re që nuk të lejonte të ndahesh prej saj edhe po të doje. E nuk e dëgjoja vetëm unë, por edhe antarët e tjerë të familjes. Me Radio Marinë kam qenë lidhur shumë shpirtërisht, e tani që jam pjesë e këtij stafi, ndihem edhe mishëruar. Falenderoj Zotin që ajo ekziston. Falenderoj që përgjatë këtyre viteve ka dhuruar aq shumë bekime, aq shumë shërime, aq ngushëllime, paqe e shpresë për shumë njerëz. Dhe që e ka përquar dhe vazhdan të përqaj fjallën e Zotit edhe aty ku ajo nuk është mundur të dëgjohet. Në fushën e fesë, misioni im është të siguroj që emisionet tona të jenë të pasura dhe të fryqme për dëgjuesit tanë. Unë koordinoj kontaktet dhe organizoj emisione me meshtarët dhe bashkëpunëtorët tanë duke përfshirë një gamë të gjerë, tema shfetare dhe kulturore. Lutjet apo përshpirtrit. Në rrugën tonë të shpërndarjes së fjalës së Zotit nëpërmjet valve të radios, një nga përgjegjësitë kyçe që mbaj është ajo e lutjes. Lutja është një ngjarje shenjtë që na lidh me fuqinë më të madhe, Zotin. Duke qenë pjesë e Radio Marisë, e kuptoj thellësisht rëndësinë e kësaj detyre dhe përgjegjësinë që vjen me të. Lutjet e mëngjesit, rozaria dhe lutjet e tjera të përshpirtshme na lidhin drejt për drejt me dëgjuesit tanë. Liturgjia e orëve është një pjesë tjetër e rëndësishme e shërbimit ton fetar. Këtu ne përcjellim momentet e veçanta të lutjes, duke siguruar që dëgjuesit tanë të kenë një eksperiencë të pasur fetare. Ndërsa kuroza mëshirës hyjnore në orët e pasdites është si balsam shërues që i jep shije ditës. Për me zërit ton, ne përcjellim mesazhe, paqeje dhe mëshire, duke shpresuar që dëgjuesit tan të ndjejnë ngrohtësinë e dashurisë hyjnore përcjell nga valet tona. Roli im në përgatitjen e Engjëllit të Tenzat dhe Orës së Mesme për Radio Marinë e Kosovës është një angazhim i rëndësishëm dhe frymëzues për dëgjuesit tan. Kjo detyrë përfshin një shërbim të përditshëm, duke ofruar një përmbajtje të mëshirshme dhe shpirtërore në orët kyçe të ditës. Për të përmirësuar pjesëmarrjen dhe angazhimin e dëgjuesve gjatë ditëve punëtore, kujdesem që të përgatisim edhe incizimet paraprake të mëngjesoreve dhe mbrëmësoreve të fundjavës përmes aplikacionit Lutja Ime për të shtunën dhe të dielën. Kronika. Roli im si përgjegjëse kronikës së Radio Marisë së Kosovës është një detyrë e rëndësishme dhe ndërthurse e zhvillimit të lajmeve dhe informacionit brenda organizatës sonë. Unë kam detyrën e shënimit të gjitha ngjarjeve të rëndësishme që ndodhin nëpër korridoret e radioson, duke e bërë kronikën një lloj ditari të organizatës. Ky regjistrim pastaj shërben si burim kryesor për përgatitjen e lajmtarit, duke ofruar një pamje të hollësishme të aktiviteteve dhe ndryshimeve në stacionin ton të radios gjatë një muaji
por edhe gjatë periudhave më të gjata ose vjetore. Me përkushtimin tim ndaj kësaj detyre, jam pjesë e ndërtimit të historisë në Radio Marinë e Kosovës, duke siguruar një perspektivë kronologjike dhe të plotë të ngjarjeve që formojnë identitetin tonë si radiostacion. Playlista. Angazhimi im në paraqitjen e playlistës dhe krijimin e programit javor dhe mujor për Radio Marinë e Kosovës është një kontribut shumë i madh në shpërndarjen e përmbajtjes së radioson. Kjo detyrë e rëndësishme jo vetëm që kërkon një kreativitet të vazhdueshëm, por edhe koordinimin e mirëfillt me drejtorin e programit dhe përgjegjësit në teknik. Në përgatitjen e playlistës, kujdesem që secila rubrika apo segment të ketë të shënuar temën, performuesin dhe një harmoni të përshtatshme audiencën dhe vendin ku do të ndodhet. Bashkëpunimi me drejtorin e programit është një proces thelbësor për hartimin e programit javor. Përmes koordinimit me drejtorin, siguroj që programi të jetë i përshtatshëm me synimet dhe misionin e Radio Marisë së Kosovës. Pas përgatitjes së programit, roli im nuk mbaron këtu. Përgjegjësit në teknik ka nevojë për një program të strukturuar dhe të përgatitur mirë për futjen e emisioneve në sistem programor. Kjo pjesëmarrje aktive dhe përgjegjësia ime ndihmojnë në sigurimin e një transmetimi të qëndrueshëm dhe të pastër për dëgjuesit. Koordinimi me meshtarët. Roli im për ta pasur të gatshëm komentin e ungjillit, gjithsesi liturgjinë e fjalës. Për komentin e ungjillit e kontaktoj priftin përkatës dhe kujdesem që komenti të jetë i gatshëm për transmetim të dielën. Paraprakisht e kontaktoj priftin për të diskutuar përmbajtjen e komentit dhe pastaj e incizojmë. Për sa i përket liturgjisë së fjalës, roli im është i rëndësishëm edhe në përgatitjen e incizimeve të leximeve. Unë siguroj që leximet të jenë të përzgjedhura me kujdes dhe të përshtatshme për ditët e ndryshme dhe festat liturgjike. Festat e famullive. Roli im në përgatitjen e intervistave dhe bashkëbisedimeve për Radio Marinë e Kosovës, veçanarisht lidhur me festat dhe ngjarjet e famullis apo misionit, është një kontribut i rëndësishëm që dëshiroj ta jap në shpërndarjen e informacionit dhe frymëzimit fetar në audienca të gjera. Në koordinim me drejtorin e programit, i përgatis pyetjet të cilat fokusohen kryesisht në aspektet e festës. Në këtë përpjekje, bashkëpunoj ngushtë me redaktorën ndihmëse për të siguruar një përgatitje të shkëlqyeshme. Synimi ynë është të paraqesim urimet për festat në emër të stafit, ndërkohë që prezantojmë gjendjen aktuale dhe informacionin relevant që nxi dëgjuesit të marrin pjesë aktive në fest. Gjithashtu ky rol im ka një ndikim të rëndësishëm në transmetimin e përkujtimeve të ndryshme, përfshirë ngjarje të rëndësishme apo lindje vdekje të personaliteteve shoqërore, fetare dhe kulturore. Përmes njoftimeve, intervistave dhe bashkëbisedimeve, përpiqemi të krijojmë një lidhje të thellë me dëgjuesit duke ndarë momente të rëndësishme, emocionuese dhe frymëzuese. Audienca e përgjithshme e Papës. Roli im në transmetimin e audiencës së përgjithshme të Papës për Radio Marinë e Kosovës është një kontribut i shquar në shpërndarjen e lajmeve fetare dhe përmbajtjes së rëndësishme për dëgjuesit tanë. Detyra ime është për të siguruar që gjithçka të jetë gati për transmetimin e audiencës së përgjithshme të Papës në orën 16 të çdo të mërkure. Një shërbim të rëndësishëm që e jep në Radio Marinë e Kosovës është emisioni nga jeta e kishës në Kosovë dhe diaspor dhe menaxhimi i lajmërimeve të famullive.
Në segmentin nga jeta e kishës në Kosovë dhe diasporë të ETV në orën 16 deri 16:45, jap kontributin tim për të paraqitur dhe promovuar aktivitetet në diocezën tonë Prizren-Prishtinë dhe misionet katolike shqiptare. Synimi ynë është të ndajmë përvojat, lutjet dhe festimet fetare bashkë me dëgjuesit, duke promovuar frymën e përbashkët në fe. Në shërbimin tim kam krahun tim të djathtë, redaktorën ndihmëse që më mbështet në këtë përpjekje, duke siguruar një prezantim të ngjarjeve të përfshira në webfaqen e organit zyrtar kulturor fetar të diocezës sonë drita.info dhe faqet zyrtare të familive dhe misioneve katolike shqiptare. Mbarvajtje dhe arkivim i emisioneve. Roli im si përgjegjëse për shënimin, mbikëqyrjen, mbarvajtjen dhe arkivimin e misioneve të drejtorit, bashkëpunëtorve dhe vullnetarve është një pjesë e rëndësishme e strukturës së Radio Marisë së Kosovës. Unë kujdesem për të siguruar që të gjitha misionet të transmetohen, të kontrollohen dhe të arkivohen me kujdes dhe në mënyrë të rregullt me një fokus të veçantë në emisionet e orës 10 dhe 16 që kanë rëndësi të veçantë për dëgjuesit. Raportimi 6 mujor i punës e redaksisë në familjen botërore të Radio Marisë si dhe në Këshillin e Pavarur të Mediave tregon përpjekjet dhe arritjet e Radio Marisë së Kosovës në një periudhë kohore të caktuar. Në këtë proces, në bashkëpunim të ngushtë me drejtorin e programit, sigurojmë që të inkorporohen të gjitha zhvillimet e rëndësishme dhe aktivitetet që ka ndodhur në redaksi. Komunikimi brenda stafit. Roli im si kryeredaktore do të thotë organizimi i një rrjedhshmërie të rregullt të informatave, gjë që është thelbësore për koordinimin e komunikimit brenda dhe jashtë stafit të Radio Marisë së Kosovës. Përcjellja e mesazheve të dëgjuesve në rrjetet sociale, veçanërisht në faqen e radios në Facebook dhe YouTube, është një mjet i rëndësishëm për të përcjellë mesazhin dhe përmbajtjen e radios në një audiencë më të gjerë. Të dashur dëgjues dhe shikues të Radio Marisë së Kosovës, në këto momente ndjehem krenare dhe privilegjuar që po ndaj me ju rrugtimin tim në krye të redaksisë së Radio Marisë së Kosovës, një zë krishterë në shtëpinë tonë. Roli im si kryeredaktore më ka dhënë një mundësi të jashtëzakonshme për të shërbyer dhe ndikuar në jetën e dëgjuesve tanë nëpërmjet lutjeve, komunikimeve, njoftimeve dhe programeve fetare kulturore. Përpjekjet tona përbëjnë një pjesë të rëndësishme të një shërbimi më të gjerë që është përhapja e Ungjillit dhe nxitja njohjes dhe dashurisë për Jezu Krishtin dhe Zojin e Bekuar në zemrat e dëgjuesve tanë. Për këto përpjekje të përbashkëta dhe për misionin tonë të shenjtë, e lutë Zotin e Zojin Cernagore, pajtorin e Radioson, të vazhdojmë me të njëjtin pasion dhe përkushtim. Së bashku po ndërtojmë një zë të fortë dhe frymëzues që i shërben komunitetit diocezës sonë me dashuri dhe kujdes. Sfidat e përditshme janë një pjesë rrugësime, por bashkë me ekipin e përkushtuar të Radio Marisë së Kosovës, jemi të vendosur të shërbejmë me pasion dhe profesionalizëm. Ju faleminderit që ndiqni dhe na mbështetni në udhën tonë të shenjtë të shpërndarjes së fjalës së Zotit përmes valve të Radio Marisë së Kosovës. Me ju ishte unë Nora Ukaj, kryeredaktore në Radio Marinë e Kosovës. Faleminderit për vëmendjen dhe Zoti ju bekoftë.